Doktor Xhelal Dervish Mitrovica, njëri ndër intelektualet, adhëtarët dhe gazetarët më të shquar të kombit shqiptar. Me rastin e 100 vjetorit të lindjes së Xhelal Mitrovicës. Shumë ngjarje me rëndësi kombëtare e etike për popullin shqiptar. Fillimin e përfundimin e tyre e kam pasur pikërisht në Mitrovicë dhe në rrethinat e saj. Këto ngjarje kam pasur si protagonist adhëtar të shquar, kundërshtar të përjetshëm të pushtuesve të huaj, sidomos ati Osmane Serb. Patriotët e intelektual të këti mjedisi kanë qenë dalëzotës të flakt e të menshur të të drejtave kombëtare dhe virtyteve shqiptare, të lirisë dhe demokracisë. Në historinë kombëtare shqiptare janë të njohura disa personalitetet të shquara që mbajnë mbi emër emrin e qytetit Mitrovica, si Major Dervish Mitrovica, delegat në kuvendin e Vlorës 1912, qark komandanti gjandarmëris në Shkodër në qeverinë e Fanolit 1924, Recep Mitrovica, firmëtar i shpalljes së pavarësisë, Ministër i Arsimit e Kryeministër i Shqipërisë, Dr. Xhelal Mitrovica, Sekretar i Lidhjes Popullore Shqiptare, 1941, Drejtor i Radio Prishtinës, 1941, Mësimdhënës në Gjimnazin Sami Frashëri në Prishtinë, përfaqësuesi Mitrovicës në Parlamentin e Shqipërisë, 1943-44, Gazetar i Spikator, Shej Muharrem Mitrovica, veprimtar i devotshëm i çështjes kombëtare e fetare, pjesëtar i tarikatit Saadi, kryetar i organizatës Drita, bashkëpunëtor i revistës Njeriu. Muharrem Mitrovica, nën prefekti Mitrovicës, patriot i dalluar, i burgosur në Pej në kullën e Sheremetit, i vrarë në mënyrë mizore më 11 gosht 1946 dhe i varrosur në vendin e quajtur Gropat e Zeza. Kimete Mitrovica, vajza e Xhelal Mitrovicës, e cila jeton në Bruksel, veprimtare dalluar bashkë me të shoqin Idris Basha, bashkëpunëtore rregullt e gazetës Koha Jon, që u botua gjatë periudhës 1962-1992, Recep Mitrovica Iriu, 1959, sot njëri ndër artistët me famë botërore, aktor në teatrin e komedisë në Paris. Dervish Xhelal Mitrovica, sot një personalitet i njohur në Kanada e të tjerë. Më 14 shtator 2016 mbushëm plot 100 vjet nga lindja e patriotit të shkëlqyer të kombit shqiptar, Dr. Xhelal Dervish Mitrovica, i cili punoi e luftoi tërë jetën për një Shqipëri të lirë, të bashkuar si komb në Evropën demokratike. Ishte oratore poliglot, që mahniste me dijet dhe kulturën, një ndër gazetarët më të njohur në kohën e vet. Ka qenë sekretari Komitetit Mbrojtja Kombëtare Shqiptare e Kosovës, e pastaj edhe antari Lidhjes Popullore Shqiptare, themeluar në gusht të vitit 1941 në Mitrovicë, në punës i përgjithshëm me shërbim në Prizren, korrik 1941, drejtori Radio Prishtinës dhe mësimdhënës në Gjimnazin, përkasish në Normalen Sami Frashëri në Prishtinë gjatë luftës së dytë botërore, pjesëmarrës në lidhjen e dytë të Prizrenit, shtator 1943, sekretar i komitetit, i zgjedhur në mbledhjen e kuvendit kombëtar më 6 shtator 1943, deputeti Mitrovicës në Parlamentin e Shqipërisë, 18 korrik, deri më 28 gusht 1944, në qeverinë e Fishrit Dinës, njëri ndër gazetarët më të sprovuar e më të mirë të kohës, bashkëpunëtor në të përkohshmet Kosova, Lidhja 2 e Prizrenit, organ i Komitetit Lidhja 2 e Prizrenit, Bashkimi i Kombit, Koha e Jon, drejtues i gazetave Vatra Shqiptare dhe Buletini i Lidhjes së Shqiptarëve në Australi e të tjerë. Xhelal Mitrovica u lind më 14 shtator të vitit 1916 në Mitrovicë në një familje bujare adhëtare me priardhje nga pazari i ri. I ati i tij Dervish Mitrovica, oficer i shkolluar, arsimdashës i flakt, politikan, patriot i kulluar, bashkëluftetar dhe bashkëmendimtar i Hasan Prishtinës, Isa Boletinit, Bajram Curit, Mustafa Krujes,
Tafel Boletinit, Recep Mitrovicës, Azem Eshod Galicës, kundërshtar i rrept e luftëtar i pa kompromisi politike serbe. Ishte i lindur në pazarin e ri, por që nga mosha e re, e kishte lidhur jetën me qytetin Buz Ibrit. Duke qenë se jetonte në Mitrovicë dhe ishte i lidhur me tërë qenjen e tij me këtë mjedis që e donte dhe admironte shumë, e mori për mbiemër emrin e qytetit Mitrovica. Xhelal Mitrovica, i cili ushqua dhe u bë më shumë i njohur në fushën e publicistikës, u lind më 14 shtator të vitit 1916 në Mitrovicë në një familje bujare me tradita patriotike. Pambushur moshën 3-vjeçare, prindrit e tij migruan në Shqipëri. Aty pra në Shkodër e kaloi fëmijërinë e hershme, ku i vijoi mësimet në shkollën Severiane. Në fillim të vitit 1925, disa muaj qëndroi me familjen e tij në Itali, për të kaluar pastaj në Zarë, Dalmaci të Kroacisë, ku përfundoi fillorën dhe gjimnazin. Ishte njëri ndër nxënësit më të zgjuar e më të talentuar, i etshëm për dije dhe me qëllim që t'i thelloj e zgjeroj njohurit, në mesin e viteve të 30-ta shkoj në Itali, ku studioj për drejtësi në Universitetin e Bolonjës. Mori edhe gradën shkencore doktor i shkencave juridike. U kthye në Shqipëri, ku mor kryesisht me gazetari, me çështjet e përparimit të adhëut e të popullit të tij. Bashkpunoi me 10 gazeta të kohës dhe u shua si njëri ndër publicistët më të talentuar. Bëri emër sidomos në gazetat Kosova, Lidhja e dytë e Prizrenit, Bashkimi i Kombit, Koha Jon e të tjera. Në mesin e prillit të vitit 1941, kur mbretëria jugoslave kapituloi, doktor Xhelal Mitrovica, i cili atë botë ishte sekretar i Komitetit Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, bashkë me Bedri Pejanin kryetar, Recep Mitrovicën nën kryetar, antarët Ibrahim Gjakova, Tafil Boletini, Çerim Begolli, Shaqir Curi, Qemail Prishtina, Recep Krasniqi, Tahir Zajmi e të tjerë, erdhi në vendlindjen e tij në Mitrovicë. Doktor Xhelal Mitrovica së bashku me disa intelektual tjerë si Xhafer Deva, Recep Mitrovica, Bedri Pejani, Bedri Gjinaj, Ago Agaj, Tafil Boletini, Ymer Lutfiu, Kudret Kokoshi, Gjon Logoreci, Ferat Draga, Vebi Frashëri, Ali Draga, Pajezid Boletini, Shaban Mustafa e të tjerë u angazhua me tërqenjen për organizimin e pushtetit lokal e administratën në gjuhën Shqipe, për hapje në shkollave Shqipe në prefekturën e Mitrovicës. Ishte shumë dinamik, prandaj përcillte dhe ndihmonte çdo aktivitet me karakter politik, kulturor e arsimor. Në artikullin Mitrovica, jeni pazari, Vuçiterni, Prishtina e Ferizovici shprehin zetësisht vullnetin e tyre me u bashkue me Shqipnin, që u botua në gazetën Kosova, doktor Xhelal Mitrovica midis tjerash shkruan. Në manifestimin e Mitrovicës, morëm pjesë përfaqësues të Mitrovicës, jeni pazarit, Senicës, Vuçiternit, Prishtinës dhe Ferizovicit, që u bashkuen të gjithë në këtë qytet aq të lakmuem nga serbët e pangishëm, për t'i tregue botës mbarë se Shqipnia është një e vetme dhe e pandarshme, dhe se asnjë shqiptar nuk do të mbetet për jashta. Në mesin e vitit 1941, doktor Xhelal Mitrovica u emrua drejtor i Radio Prishtinës. Në vitin shkollor 1942-43, ai u angazhua edhe si mësimdhënës në gjimnazin përkasi shkollën normale Sami Frashëri në Prishtinë, ku jepte lëndën mësimore elementet të së drejtës ekonomike me nga 2 orë në javë. Pas kapitullimit të Italisë fashiste më 8 shtator 1943, disa prej intelektualve Mitrovica si Aslan Boletini, Recep Mitrovica, Xhafer Deva, Bedri Gjinaj e të tjerë ishin ndër iniciatorët për themelimin e lidhjes së dytë të Prizrenit. Në këtë kohë Recep Mitrovica, Bedri Pejani, Xhelal Mitrovica e të tjerë ndodheshin të internuar në kampin e Porto Romanos, në afërsi të Durrësit. Ata u liruan me ndihmën e Xhafer Devës dhe morën pjesë në ditën e tretë të punimeve të kuvendit të lidhjes së dytë të Prizrenit. Hyrja e tyre në sallu prit në këmbë dhe me duartrokitje frenetike. Mbas kapitullimit të Italisë, doktor Xhelal Mitrovica, publicist me eksperiencë, ka bashkëpunuar me gazetën Bashkimi i Kombit, të drejtuar nga intelektuali Akile Tasi, një patriot shqiptar i vërtet dhe njeri jashtëzakonisht i ndershëm. Artikujt e tij që i përshkonte frymaja dhe dashurisë për Kosovën martire,
dëshmonin nivelin e lartë të publicistikës shqiptare të kohës. Më 6 tetor 1943 në mbledhjen e kuvendit kombëtar, Dr. Xhelal Mitrovica u zgjodh sekretari komitetit, po në këtë kohë u zgjodh përfaqësuesi Mitrovicës në parlamentin e Shqipërisë, ministër për propagandë. Në një fjalim të tij ndër të tjera thot: "Zani i shqiptarizmës së krahinës që un kam derin këtu me përfaqësue, po buqet i fuqishëm, atje në fushën e burrave, atje ku luftohet dhe vdiset për Shqipni." Xhelal Mitrovica ishte zgjedhur përfaqësuesi Mitrovicës në parlamentin shqiptar të vitit 1944. Në këtë kohë situata në Shqipëri ishte tepër e rëndë. Në fillim të korrikut të vitit 1944, Dr. Xhelal Mitrovica së bashku me Recep Mitrovicën, Recep Krasniqin e Burhan Shportën, arrite në Prizren për të bërë organizimin e Komitetit Qendror të Lidhjes së Dytë të Prizrenit. Më 17 nëntor 1944, Dr. Xhelal Mitrovica së bashku me Xhafer Devën, Recep Mitrovicën, Tahir Zajmin, Recep Krasniqin e të tjerë, u detyruan të largohen nga dheu i tyre, për të cilin kishin luftuar dhe sakrifikuar shumë. Nga Prizreni në për Mitrovic u thuan deri në Zagreb, e prejan dhe i kaluan në Austri, ku qëndruan deri në fillim të vitit 1947. Kosova u ripushtua kurse në Shqipëri nga dhënieu sistemi komunist, ku për 50 vjet me radhë pësuan shumë njerëz. Në mesin e tyre psoi edhe nëna e Xhelal Mitrovicës, e cila vdish në Tiranë në vitin 1953, e torturuar dhe e tërhequr në një kasolle të shkret. Në vitin 1947, Dr. Xhelal Mitrovica kaloi në Itali, e prej andej me Xhafer Devën, Recep Krasniqin e Tahir Zajmin, emigruan në Siri, kur i filluan aktivitetin e tyre politik dhe arritën të nxjerrin gazetën Bashkimi i Kombit. Xhelal Mitrovica drejtoi këtë të përkohshme dhe botonte artikuj, ku dënonte ashpër ideologjinë komuniste, tregonte hapur për gjendjen e mjeruar të popullit shqiptar në Shqipëri, nën rezhimin diktatorial të Enver Hoxhës dhe të shqiptarëve në Kosovën e robruar nga Jugosllavia komuniste e Titos. Më 20 dhjetor të vitit 1949, emigroi në Australi së bashku me profesor doktor Recep Krasniqin, ku do të botojnë gazetën Vatra Shqiptare, si dhe do të udhëheqë revistën Buletini i Lidhjes së Shqiptarëve në Australi. Në mesin e viteve të 60-ta, e shohim si pjesëmarrës televizjes së legalitetit, në fillim si antar i Komitetit Qendror, e më vonë si bashkëpunëtor kryesor i gazetës Adheu. Në vitin 1969 nga Australia kaloi për të jetuar në Toronto të Kanadas. Her pas here vizitonte miqtë e tij në SBA. Gjatë qëndrimit të tij në New Jersey e New York të SBA-s, vizitonte degën e Vatrës. Kryetari atëhershëm i Vatrës, Peter Shieka, i ofroi që të bëj koeditor i Diellit. Më 28 nëntor 1971, ai kishte mbajtur një ligjëratë të zjarrt në një sallë ku ishin mbledhur mbi 600 veta, kryesisht shqiptar, por edhe personalitete të huaja. Fjala e tij, thot Zef Pashko Deda, ishte si një rreze e fuqishme drite, e cila e shoqënuame me zanin e tij të thekshëm, shkonte të ulshue dritë e diell në për galerit e erta të historisë sonë shumë shekullore dhe të përpjekjeve për liri. A i zbulon të para publikut, dëgjues figura gjigante të fisit arbënor, skenat të mërshme të luftave titanike, të përpjekjeve vigane e betejave të përgjakshme, lufta për lirin, vetësin dhe nderin komtar. Më 25 e 26 tator të vitit 1971 në Sheraton McAlpin Hotel në New York, në kryesinë e Dr. Xhelal Mitrovicës, u mbajt kongresi i 4-të i lëvizjes së legalitetit. Ai e udhëhoqi këtë tubim me mjeshtri, urtësi dhe takt. Dr. Xhelal Mitrovica me bashortën e tij, Firuzën, rritën, edukuan për sëmbari dhe shkolluan me kujdes të madh 7 fëmijë, 3 djem e 4 vajza. Ndroi jetë më 10 nëntor 1974 në Toronto të Kanadas, në mosh relativisht të re, kur ishte në kulmin e fuqisë intelektuale. Në varrimin e tij kishin ardhur shumë shqiptar, pa dallim feje e bindje politike nga Australia, Kanada, Amerika dhe Evropa. Ai si shumë të tjerë dha një ndihmës të madhe në mbajtjen gjallë të nacionalizmit shqiptar, të kulturës, arsimit dhe rezistencës kombëtare. Vepra e tij nuk shuhet kurrë. Ajo do të mbetet e gjallë dhe do të trashëgohet. Shembulli i tij do të ndiqet prej brezave të rinjë.
Zev Pashko Deda në shkrimin nekrologjik për doktor Xhelal Mitrovicën të botuar në gazetën Koha Jon, midis tjerash thekson. Xhelal Mitrovica ishte i papërkullshëm në vuajtje, i qëndrueshëm në ideale, i respektueshëm në shoqëri, i ndershëm në politik, i matur në sjellje, i urt në fjalë, i qartë në mendime dhe i vendosur në punë, besnik në çdo gjë që ju ka besuar. Në jetën e tij ai u bë simbol dhe shprehje më e gjallë e dinamike e miatrive kosovar, të cilët si tri idealista nuk dëshiroishin më shumë se të mundeshin me fol e me shkrue si foli e shkroi ai gjatë gjithë jetës së tij, për të drejtat etnike, politike e kombëtare. Gjithka flitet gjuha shqipe. Shlirimi i Kosovës dhe bashkimi i saj me nanën Shqipni qenë për Xhelal Mitrovicën si dy faqet e një flamuri, për të cilin ai kur nuk e hoqin nga zemra, derisa vdiq më 10 nëntor 1974.